Dashur bashkëqytetar, dita djeshme shënon edhe hapin e parë për përfundimin me sukses të procesit të diktuar nga udhërfyesi i Bundestagut që do ta çojë Shqipërinë drejt zgjedhjeve parlamentare të lira të ndershme, vlerësimit të procesit farsh dhe ilegjitim 30 qershorit të zgjedhjeve lokale në një ditë me zgjedhjet parlamentare, vënies në funksion të plot të drejtësisë pavarur që nuk mbron, po ndëshkon qeveritarët e korruptuar dhe krimin e organizuar, ndëshkimin e krimit elektoral nga Dibra në zgjedhjet e vitit 2017 e kudo, dhe në këtë mënyrë do të siguroj për shqiptarët hapjen e negociatave me gjithë benefitet që kjo sjell në kuptimin politik, shoqëror, ekonomik dhe financiar për qytetarët shqiptar kudo ku janë. Pavarësisht prej propagandës së shfrenuar të ati që për 4 muaj me radhë u mundua të anashkaloj kushtet e Bundestagut dhe të diktoj një farso reform me një farso parlament dhe një farso opozit, faktet janë këto. Reforma zgjedhore nuk do të diktohet nga qeveria e dalë me votat e blera dhe pseudo opozita e blerë me paratë e krimit dhe të oligarkisë. Vendimet për reformën zgjedhore do të merren me konsensus midis dy palëve, opozitës bashkuar dhe parlamentit monist plus patericat e veta. Parlamenti vetëm do të notarizoj formalisht marrëveshjet e tryezës politike, nga e cila vendimet do të dalin me konsensus. Këto janë tre kushtet që opozita e bashkuar vendosi në tetor vetëm javë apo ditë pas rezolutës së Bundestagut. Këto janë tre kushtet me cilat u mandatuan përfaqësuesit e opozitës bashkuar. Këto janë tre konkluzionet e takimit të djeshëm midis palëve, konkluzionet cilat u arritën jo për shkak të vullnetit mirë të palës tjetër, po për shkak të presionit ndërkombëtar për të shtyrë përpara agjendën e shëndosjes së demokracisë së sëmurë në Shqipëri dhe një sfund të shtetit falimentuar dështuar të qeverisë korruptuar të Tiranës, dhe dhënies shqiptarëve të njëjtat shanse dhe mundësi si çdo qytetar tjetër dhe çdo vend tjetër europian. Për këtë arsye duhet ta nis të bashkëbisedim me ju me një falënderim të thellë për radhë parë Bundestagun gjerman, jo vetëm partinë tonë si motor CDU-CSU të kancelares Merkel, po dhe partinë tjetër të koalicionit socialdemokratët gjerman, të cilët me përgjegjshmëri të lartë i dhanë fund një periudhe të dëmshme heshtje cinike dhe mos përfilljet problematikave të thella demokracisë shqiptare për hir të një stabiliteti të shtirë, dhe kuptuan se gremina në cilën po e çonte vendin autokracia e inkriminuar Edi Ramës do të kishte pasoja të mëdha jo vetëm për shqiptarët, por edhe për rajonin dhe për Europën. Pasoja të cilat filluan të ndihen si në aventurat rajonale që mund ta zhysnin Ballkanin luftë, ashtu edhe në valët e emigracionit që kanë pushtuar me numra të pakrahasueshëm edhe me vendet ku ka luftë apo luftë civile Europën perëndimore për shkak të emigracionit si një nga shprehet e dëshpërimit ku është zhytur Shqipëria në një qeverisën e dështuar të Edi Ramës. Falënderimi i parë takon Bundestagut gjerman e në veçanti pa dyshim kristian demokratëve dhe kristian socialve gjerman, të cilët edhe në fjalët e vet kreut aktual qeveris janë njerëzit më të informuar për çfarë ka ngjarë e po ngjet në Shqipëri. Falënderim kam edhe për komunitetin ndërkombëtar dhe përfaqësuesit e tyre në Tiranë, për Shtetet e Bashkuara të Amerikës dhe Bashkimin Evropian, për vendet anëtare, përfaqësuesit e vendeve anëtare të Bashkimit Evropian, veçanti për ambasadorin britanik Duncan Norman, përmes cilit u vun lëvizje mekanizmi që çoi në plotësimin e tre kërkesave të opozitës, pavarësisht se me 4 muaj në vonesë. Sot jam këtu për të garantuar radhë parë qytetarët shqiptar, i demokratët, mbështetësit e opozitës bashkuar, socialistët e zhgënjur, trishtuar, dëshpëruar nga metamorfoza e partisë tyre në një grupim që mbron interesat e krimit dhe të oligarkisë, e në veçantë rinin shqiptare, se procesi që do të nisim ka një dhe vetëm një qëllim: të kthej lirinë e votës, të kthej mundësinë që çdo shqiptar përmes votës tij dhe të saj të vendosë që sot e tutje qeverinë që do, parlamentin që do, kryebashkiakët që do, dhe t'i shkarkoj ata me votë të lirë, si që ndodhë pavarësisht prej në një mangësie, në Kosovë, në Macedoninë e Veriut,
e kudo tjetër rajon, siç ndodh e duhet ndodh me çdo vend europian. Kjo betejë nuk bëhet as për karriket tona, as për fatet tona politike. Mandatet tona i dogjëm pikrisht për t'i treguar botës mbarë se këtu demokracia ishte ngramat e fundit, sakrifica e mandateve të djegura, mos legjitimimi i farsës së 30 qershorit soli atë që çdo kush mund ta konsideronte të pamundur para këtyre vendimeve, vetëdijsimin e perëndimit se Shqipëria edhe një herë ka nevojë për vëmendje dhe ndihmë për të ndarur rënien e një autokraci kriminale dhe për t'i rikthyer shqiptarëve mundësitë, lirinë për të vendosur me votë, për të konkuruar dhe për të jetuar me nder në vendin e tyre të çliruar nga totalitarizmi, autokracia dhe kriminaliteti në çfarëdo forme dhe mënyre të rikthehen ato. Por mos keni asnjë dyshim, ky është vetëm fillimi i një betaje, e cila do të konsiderohet e fituar vetëm atëherë kur ne kemi një proces zgjedhor që do të sjellë një parlament dhe një qeveri dalë nga vullneti i qytetarëve, me instrumentet mjaftueshme kontrolli dhe balance që do të garantojë një herë përgjithmonë fundin e akteve të turpshme që kemi parë këto 7 vite, që nga dhunimi i drejtave themelore të njerëzit, shkatrimi i pronës, vënia e institucioneve në dispozicion të kriminalëve dhe oligarkëve, shtypja pa mëshirë e qytetarëve, thjesht plaçkitja tyre qoftë me taksa të rritura, me çmimet e rritura të naftës, të energjisë, shtyrja drejt emigracionit, dëshpërimit deri vetvrasjes e mijëra bashkëdhetarëve tanë, monopolizimi i arsimit, i shëndetësisë, i ekonomisë, vrasja konkurrencës, që janë produktet e vetme të qeverisë dështuar të Edi Ramës. Për opozitën, objektivi politik është i qartë, largimi një orë më parë i kësaj qeverie, për mes zgjedhjeve të parakoshme, të lira dhe të ndeshme, të cilave do t'i parapri një reformë zgjedhore si pas standarteve të diktuara nga OSBE ODIR. Në nëndë kushtet e vendosura nga Bundestagu Gjerman, pas konstatimit qartë të krizës e rëndë politike që ka plakosur në Shqipëri, kushti parë është miratimi i reformës zgjedhore. Duhet ta them qartë për këdo që ndoshta me të vërtetë se ka kuptuar, se ky është po kështu i vetmi kusht ku opozita ka një rol për të luajtur. Dhe e ka luajtur këtë rol me vedijet plot dhe në shërbim të një dhe një interesit të vetëm, interesit të qytetarëve shqiptarë. Po të ishte për interesa politike meskine, po të ishte për ekuacione pushtetit dhe karrikesh, kishte 10 rrugë tjera të cilat ne i kemi refuzuar dhe do t'i refuzojmë me përbuzje. Betejë jonë është që ju, qytetarët shqiptarë, të vendosni me votën tuaj parlamentin e ardhshëm, qeverinë e ardhshme, kryebashkiak të ardhshëm një orë më parë. Kur nuk ka qenë më e madhe nevoja, kur nuk ka qenë më uluritse kërkesa për ndryshim. Ditë për ditë zbulohen kryebashkiak me rekorde kriminale, të instaluar me dhunë kundër ligjit dhe kundër kushtetutës në zyrat e shtetit. Ditë për ditë qytetarë shqiptarë bien viktima të sundimit, të krimit, padrejtësisë dhe babzisë së pushtetarëve së bashku me një grush njerëzish që kanë kthyer Shqipërinë në çifligun e tyre. Rruga e vetme për të dalë nga kjo keqje është të bashkojmë forcat e çdo kujt, e çdo force politike, e çdo grupimi shoqëror, e çdo individi, çdo qytetari, intelektuali, akademiku, studenti, pensionisti, të punësuari, profesionisti, për të vendosur edhe këtu në Shqipëri ato standarde që i bëjnë shoqëritë e përparuara të funksionojnë në atë mënyrë, në atë formë, sa që sot 70 në 100 prej nesh nuk mendojnë gjë tjetër veç se të shkojnë ato shoqëri tjera, pavarësisht se nuk kanë asgjë të përbashkët me atë dheun tonë, me gjuhën tonë dhe zakonet tona. Por nuk ka pse të jetë kështu. E gjitha kjo është produkt i bashkëtesës së politikës me krimin, produkt i kapjes së shtetit, produkt i nxjerrjes jashtë shtetit, jashtë republikës, jashtë institucioneve, të interesave të shqiptarëve të thjeshtë dhe grabitjes së gjithçkaje nga pronat mbregdet tek mineralet, nga koncesionet dhe PPP-t të taksat e shtetit, nga një grusht njerëzisht babzitur, të cilët sot funksionojnë si një parti e vetme. Kjo është partia e babzis. E përbërë nga kupola drejtuese e Partisë Socialiste, një grusht oligarkësh dhe bandat më të rrezikshme në Ballkan dhe në Europë. Mundja e tyre
shporja tyre një herë mirë nga zaptimi institucioneve shtetërore, është misioni Partisë Demokratike, është misioni i opozitës së bashkuar. Në procesin që sapo ka nisur, ne shkojmë me objektivat qarta dhe të vendosur për të shkuar atyre deri në fund. Nuk ka dhe nuk do të ketë asnjë lloj kompromisi për vlerat me cilat ka nisur kjo betejë dhe për cilat janë bërë sakrificat panumërta nga mbështetësit tan, nga drejtuesit tan, nga qytetarët e thjeshtë. Çdo kush që e mendon ndryshe gabohet. Ndaj bëj thirrje çdo kujt që ka diçka për të dhënë dhe për të ofruar këtë proces, ta shfrytëzoj mundësinë e derës hapur në Partinë Demokratike dhe në Opozitën e Bashkuar. Këshilli politik ose pjesa e këshillit politik që përfaqëson Opozitën e Bashkuar e konsideron mision të vetin jetik që të jetë hapur dhe të krijojë hapësirën në çdo moment dhe në çdo hap të procesit reformës zgjedhore për kontributin, mendimet dhe sugjerimet e çdo faktori tjetër duke përfshirë shoqërinë civile, grupet e interesit dhe çdo tjetër që ka vullnetin për të ndihmuar, për të nxjerrë Shqipërinë nga dështimi ku e ka zhytur kjo qeveri dhe ky kryeministër. Objektivi i parë do të jetë të vihet në lëvizje më një herë mekanizmi dhe të goditet çdo përpjekje e hapur apo e nëndhëshme për t'i lënë këto 2 muaj deri me 15 mars të kalojnë pa asnjë zhvillim në mënyrë që të vazhdojë të zvarritet e zvarritet kjo gjendje e papranueshme për Shqipërinë, në mënyrë që Edi Rama dhe kohorta e tij e grabicëve të vazhdojë të plaçkisë buxhetin, taksat, doganat, institucionet, hekurudhën, portet, rrugët, shëndetësinë, arsimin, sipërmarrjet, qytetarët. Është emergjencë kombëtare largimi kësaj qeverie, instrument tjetër përveç zgjedhjeve të tjera të ndeshme nuk ka. Afrimi këtij momenti një orë më parë është objektivi ynë dhe për këtë arsye nuk do të tolerojmë, as nuk do të pranojmë asnjë vonesë në procesin e përfundimit, siç është rënë dakord me 15 mars të reformës zgjedhore. Ka, siç jam i vetëdijshëm, shumë njerëz që kanë dyshimet e tyre. Ka nga ata të cilët nën peshën e hallëve dhe problemeve që kjo qeveri e dështuar ju ka imponuar, kanë humbur shpresën. Sot ju them se asnjëherë në këto 7 vite nuk kanë qenë kaq të qarta, kaq të grupuara dhe kaq të vendosura synimet e Opozitës Bashkuar dhe aleatëve tanë perëndimor euroatlantik, që Shqipëria mos ta mungojë trenin e integrimit, trenin e zhvillimit, trenin e progresit, të punësimit, të institucioneve gjithë përfshirëse që u shërbejnë qytetarëve dhe jo përjashtuese që u shërbejnë vetëm një grushti njerëzish. Po ndërsa mund kemi mendime dhe nuanca mendimesh të ndryshme, këto 7 vite po kështu na kanë sjell përpara 2 zgjedhjeve të qarta. Bardh e zi. Të vazhdojmë në këtë rrugë, në rrugën e dështimit total, përkeqësimit ekonomik, të varfrimit, të dorëzimit, të pafuqisë para një grushti njerëzish që kanë marrë peng Shqipërinë, apo të përdorim gjithë fuqinë e mendjeve, zemrave tona për t'i dhënë shqiptarëve atë që kërkojnë dhe meritojnë tash 30 vjet, një realitet evropian politik, një realitet evropian ekonomik, një realitet evropian social, i cili nuk ndodhet as në dollapet e partive politike, as në dosjet e kryetarëve të partive politike, po ndodhet në zemrat dhe mendjet atyre që duan Shqipërinë si gjithë Europa dhe do të jetë kontributi i gjithë atyre. Detyra ime si kryetari i Opozitës Bashkuar, detyra jon si parti politike është ju japim mundësinë, çelësin për ta shkyçur këtë energji në mënyrë që të gjithë bashku përdorim shansin dhe potencialin e jashtë zakonshëm që ka ky vend në zemër të Europës për ta kthyer edhe në standardet ekonomike, edhe në standardet e shëndetësisë, edhe në standardet e arsimit, edhe në çdo standard tjetër në një vend me të vërtet europian, me cilin të krenohemi, e jo të turprohemi dhe drejt cilit të vrapojmë, e jo të largohemi.
Ju faleminderit për vëmendjen, i hapur për pyetjet tuaja. E verës dhe radio televizioni ora. Zoti Basha, apo në gjallë Partia Demokratike të këmbështetësit pa besueshmëri për faktin se duket se ka një inkoherencë që ndrimesh ose në rastin më të mirë deklarata e motive, për faktin se një ditë më parë duket se legjitimuat atë që ju e keni cilësuar për muaj me radhë si simbol të krimit elektoral, zotin Gjiknuri. Nuk ka asgjë më të pavërtet dhe naive se kjo. Unë sigurisht mund të rri këtu e të them, të habitem se si propaganda e Diramas ka arritur këto nivele, apo naiviteti njerëzve ka arritur këto nivele, por kjo nuk është detyra ime. Detyra ime është t'ju tregoj fare qartë se teza që u legjitimua Damian Gjiknuri është një tezë dalë drejt për drejt nga kancelaria e Diramas dhe shpërndar përmes renegatëve dhe patericave të tij, natyrisht prej cilës mund të ketë rënë ndonjë naiv apo ndonjë person që ka le të themi pritshmëri jo realiste dhe revolucionare mbi mënyrën se si do të ndryshojë Shqipëria. Shqipëria do të ndryshojë pikërisht përmes njëtave mekanizmave që ndryshon dhe përparon dhe Europa. Dhe njëri prej këtyre mekanizmave është zbatimi i ligjit. Tani për pyetjen konkrete, më le të jap një përgjigje fare konkrete. Në kushtet e Bundestagut është dhe fillimi i ndjekjes penale dhe i proceseve gjyqësore kundër atyre që lidhen me blerjen e votave në zgjedhje dhe ndjekjen serioze dhe të shpejtë të procedimeve. Në rezolutën e Partisë Popullore Europiane, ky kusht është forcuar dhe me arrestimin dhe ndjekjen penale të personave të kapur në përgjime duke vjedhur votat. I njëjti kusht përsëritet dhe nga Unioni Demokratik Ndërkombëtar, ku përveç Partive Popullore Europiane përfshihet dhe Partia në Pushtet në Shtetet e Bashkuara të Amerikës dhe Partia në Pushtet në Britaninë e Madhe. Tani mbleo që mos të shoh ty në sy, po të shoh qytetarët dhe t'ju them, nuk ka për të pasur amnisti as për Damian Gjiknurin, as për Imer Lalën, as për Vangjush Dakon, as për Avdylajt, për askënd që është përfshirë në shitblerjen e votave. Dërgimi tyre para drejtësisë dhe aty ku e kanë vendin është prioritet absolut i Partisë Demokratike, i Opozitës Bashkuar dhe institucioneve euroatlantike. Por nga ana tjetër, ju lutem ta kuptoni realitetin ashtu siç është. Këta janë të gjithë ushtarë të Edi Ramës. Ndaj, stigmatizimi i procesit të reformës zgjedhore nuk është tjetër vetëm rënje viktimë e kësaj propagande. Synimi ynë është të largojmë fenomenin e Edi Ramës, personin e Edi Ramës, qeverinë e Edi Ramës, bandat e Edi Ramës dhe të krijojmë kushtet që kurrë asnjë parti politike, asnjë individ ti vendos shqiptarët dhe Shqipërinë në kushte të tilla pengmarrje nga krimi. Dhe për këtë ne kemi një hartë rruge, një udhërrëfys solid që është rezoluta e Bundestagut, për cilën dje kemi dhënë kontributin ton dhe është i vetmi hap në cilin kontributi duhet të jetë dhe i opozitës, duke krijuar një proces për reformë zgjedhore jashtë parlamentit ilegjitim antikushtetues me konsensus të forcave politike dhe që do të kaloj pas ndryshim, pas miratimeve në nivelin politik. Në qofë se ke për ta ndjekur të pytje, në qofë se e i qartë, faleminderit. Faleminderit për pytjen e cila ka brenda dhe vetë përgjigjen, çdo ditë që kalonë, me këtë gjendje politike, me një qeveri ilegjitime, që i ka vënë laku në fytyrë shqiptarëve, është një ditë e zezë për Shqipërinë. Është objektivi ynë i shpallur politik, që më njëherë pas përfundimit të reformës zgjedhore, të shtym për procesin e zgjedhjeve të parakoshme parlamentare në një ditë me zgjedhjet lokale, dhe të rikthejm qytetarëve shqiptar parlamentin e tyre dhe jo parlamentin e bandave, një qeveri që del nga vullneti i tyre dhe jo nga vullneti i bandave dhe oligarkëve, dhe institucione të cilat mundësojnë mirëqenjen dhe kujdesin dhe qytetarve dhe jo pasurimin dhe shpëtimin nga drejtësia të oligarkve dhe banditve me cilat qeveri sot parlamenti dhe qeveria ilegjitime në fuqi.
lirin e votës për para se të ulqit në këtë dryez? E para punës që opozita ka prej minutës parë deri në çdo çast që ndjek me të gjitha asetet e veta juridike, çdo rast nga ato që përmendet, dhe së dyti për çdo akt të tillë nuk mjafton thjesht dhe vetëm nxjerrja nga arresti në shtëpi e atyre individëve që akoma mbahen në arrest shtëpi, por edhe çuara para drejtësisë e çdo huligani me uniformë policie që i ka shërbyer krimit, ka shkelur kushtetutën dhe ligjin dhe ka dhunuar drejta dhe liritë themelore të qytetarëve. Në këto negociata larg vëmendjes son përmes ndërkombëtarëve, keni marrë ju një garanci se do të pranohen zgjedhjet e parakoshme? Garancia vetme që vendit normalizohet janë qytetarët e këtij vendi. Nëse qytetarët zgjedhin të ulin kokën, të pranojnë të keqen, të largohen nga vendi dhe ta lënë atë në dorë të Edi Ramës, të ignorantëve, të hajdutëve, të përdhunuesve, të trafikantëve, të lënë familjarët e tyre në fatin dhe mëshirën e kësaj bande, atëherë nuk ka faktor ndërkombëtar që mund bëjë diçka për këtë. Por vendi sot ka një opozitë bashkuar që është majorancë numerike. Jemi majorancë numerike dhe përmes kësaj betaje synojmë të jemi majoranca morale dhe politike një orë e më parë. Kjo është një betejë që do ta bëjmë bashkë me qytetarët shqiptarë dhe do ta fitojmë për qytetarët shqiptarë. Zoti Basha, në konferencën e fundit ju shpret i zhgënjur zoti Rama pas marrëveshjes së 2017 që sipas jush nuk e qëndroi fjalës. Ju është rikthyer besimi tek zoti Rama? Nuk shoh absolutisht asnjë paralel midis të dyjave. E para dështoj për faktin thjesht sepse shitblerja votave ishte bërë realitet dhe vetë marrëveshja u nënshkrua nga njëra palë në kushtet e mashtrimit për të hedhur hijsyve. Ndërsa aktualisht kemi një kusht të faktorit ndërkombëtar, reformën zgjedhore për të hapur rrugë zbatimit të kësaj reforme, siç është shkruar e zezë mbi të bardhë në rezolutën e Bundestagut. Kemi një së rekomandimesh të OSOBE Odirit dhe kemi një vendosmëri të opozitës për të shkuar deri në fund kësaj betaje, për të garantuar shqiptarëve zgjedhje të lira dhe të ndeshme. A në asnjë prej këtyre rreshtave nuk nënkuptohet besimi ndaj Edi Ramës. Edi Rama nuk është dikush që duhet besuar, por është dikush që duhet larguar një orë më parë. Rovena Cirkas, Shiak Televizion. Ky takim mund të jetë një paradhom për një takim të mëvonshëm politik duke u përballur me zotin Rama vetëm në zgjedhje apo edhe në një tryezë? Leonit, të jem fare i qartë dhe në qofë se nuk jam i qartë më thonit ta përsëris për herë të pestë. Nuk është takim, është procesi reformës zgjedhore, është kushti parë i Bundestagut për hapin e negociatave, është kushti parë që qonë drejt zgjedhjeve të parakoshme parlamentare dhe zgjedhjeve vendore sa i takon opozitës bashkuar. Ky është objektivi me cilin kemi shtyrë dhe kemi marrë këtë fitore për çdo shqiptar. Një vit për para, ca nga mos dijenia, ca nga mos kujdesi për Shqipërinë e vogël, gjërat këtu dukeshin sikur shkonin fjollë. Ishte betejë jon që çoi drejt kësaj rezolute dhe rezolutave të tjera që përmenda, drejt vetëdijsimit faktorit ndërkombëtar që nuk mund ta lënë më Shqipërinë këtë gjendje. Dhe një hartë rrugë ku hapi parë është reforma zgjedhore dhe zgjedhjet. Zbatimi i reformës zgjedhore, e cila nuk ndodh as në stadium, as në pishinë, por ndodh në zgjedhje, në proces zgjedhor të parakoshëm. Pra në këtë kuptim synimet tona janë të qarta dhe s'ka asgjë jashtë synimeve dhe objektivave. Të përfundohet brenda 15 marsit reforma zgjedhore dhe të detyrohet pala tjetër të jap fund situatës së ilegjitimitetit dhe antikushtetueshmërisë, si në nivelin e parlamentit cunguar me 82 deputet dhe marionetat e pushtetit që kanë mbetur aty, si në rastin e bashkive të zaptuara me dhunë pas një procesi ilegjitim, siç ishte ai 30 qershorit. Kjo dhe vetëm kjo është agenda jonë. Në qofë se do të doni të asjarëj më tej, në pyshtë një vëllëm. Më falë, këtheja dhe njëherë. Pra, mekanizmi me të cilin, si që keni thënë ju, Rama do të largohet nga krimi, është dhe nga ortakëria e ti me ekonominë. Është vetëm në përmjet procesit të reformës zgjedhore? Po, shumë e drejtë pyetja.
Nuk ka asnjë ndryshim qëndrimet tona. Sigurisht do të synojmë që rregullat e përmirësuara apo të shkruara në letër të jenë ashtu siç i kërkon realiteti shqiptar, siç e tregoi edhe 30 qershori, por Partia Demokratike dhe Opozita Bashkuar e kanë bërë të qartë prej fillimit se kryesore është vullneti politik. Edi Rama nuk e ka vullnetin politik për të organizuar zgjedhjet lira të ndeshme, ndaj për ne qëndrimi 23 prillit është dhe mbetet qëndrimi zyrtar. Me Edi Ramën nuk ka dhe nuk mund ketë zgjedhje të lira dhe të ndeshme. Faleminderit. Yoldi Zmitro, Televizioni Klan. Zoti Basha, ju thoni se për daljen nga krize, ku ka hyrë vendi, nuk mjafton vetëm reforma elektorale, pra bërja e saj në letër, por edhe zbatimi si dhe mbajtja e zgjedhjeve të parakoshme, parlamentare dhe lokale në një ditë. Por, kolega ju pyetim, pak minuta më parë, po a është marrëveshja e djeshme në fakt një konsensus i arritur mes jush dhe mazhorancës për mbajtjen e këtyre zgjedhjeve në pranverë apo në vjeshtë? Jo, nuk është, sepse po të ishte, ta kishim raportuar si tillë, është objektiv i shpallur i Opozitës Bashkuar në funksion të cilit do të mobilizojmë çdo lloj instrumenti popullor, qytetar, politik, ndërkombëtar, por padyshim, siç e keni dëgjuar, në frymën e organizatës kreu i cilës është, sa më shumë kohë të kaloj, aq më shumë mund të kapësh. Pra, këtu janë dy agenda krejtësisht ndryshme. Agenda e Edi Ramës është të qëndrojë në pushtet me çdo mjet dhe çdo formë sa më gjatë. Agenda e opozitës dhe besoj e shumicës qytetarëve është ja fund kësaj situate një orë më parë me zgjedhjet parakoshme parlamentare dhe zgjedhje vendore që mbahen në një ditë. Eugene Mustafaraj, ABC News. Zoti Basha, nëse mund të themi, takimi apo pjesëmarrja e opozitës në takimin e dieshëm ka qenë surprizë si për opinionin publik edhe për median. Nëse mund të dim, sa kohë kishte që punoi për këtë takim dhe a ishte përcaktuar mbajtja e këtij takimi ditën e dieshme pasi kritikë tuaj të kanë lidhur pjesëmarrjen e opozitës në këtë takim një ditë pas pushimit të një procesi gjyqësor ndaj jush? Nuk janë kritikë të mi, janë miqtë e Edi Ramës, përfitues të Edi Ramës. Janë njerëz të cilët kanë vënë gjithçka në funksion të pushtetit të korruptuar dhe dështuar të Edi Ramës. Ndaj nuk meritojnë asnjë përgjigje. Ndërsa pyetjes tuaj duhet të përgjigjen fare thjesht. Prej fillimit të dhjetorit faktori ndërkombëtar ka ushtruar presion ndaj mazhorancës për të pranuar tre kushtet e parashtruara nga opozita që në fillim të tetorit. Nëse takimi do të zhvillohet nesër, dje apo jo, këtë nuk mund ta thonim deri në orët e fundit për shkak të tentativave për të për ta zvarritur. Ndaj edhe njëherë duhet falenderoj faktorin ndërkombëtar për presionin që ka ushtruar, fal cilit u arrit që dje në letër të pranoheshin tre kushtet e shpallura të opozitës. Procesi jashtë parlamentit, vendimarrja me konsensus, adoptimi i vendimarrjes me konsensus pas një ndryshim në parlamentin të ncunguar për t'i hapur rrugë procesit zgjedhor. Zoti Basha, pas një viti vështirë ta quajmë kështu politikës shqiptare, kemi pasur mjaft protesta të forta të opozitës, kemi pasur dy mandatesh shumë akuza ndaj qeverisë. Ditën e djeshme u bë ishte piknica një marrëveshje. Çfarë fituat ju nga kjo marrëveshje, nga çfarë kishit 16 shkurt vitit 2019 përpara kësaj date? U mendoj se pyetja duhet shtruar çfarë fitojnë shqiptarët. U mendoj që shqiptarët fitojnë së pari vetëdijsimin e mbar komunitetin ndërkombëtar për krizën e rëndë politike në vend. Së dyti domosdoshmërinë e rishikimit të kushteve, të rregullave të lojës, që do t'i mundësojë çdo shqiptari të votojë i pandikuar nga kërcënimet apo nga shitblerja votës. Dhe së treti, që përmes një procesi të tillë të hapet rruga për t'i dhënë fund një orë më parë kësaj gjendje përmes zgjedhjeve të parakoshme parlamentare dhe zgjedhjeve vendore në një ditë. Pra, pa aksionin tonë të 16 shkurtit dhe gjithçka që vijoi, sot, me siguri do të gjendeshim në një situatë ku propaganda dhe milionat e krimit dhe të oligarkis do të pikturonin një Shqipëri pa probleme, pavarësisht se ekonomikisht, shoqërisht,
nga ana e shpopullimit dhe largimit shqiptarëve, vendi është në krizën më të thellë, sepse ka qeverinë më të dështuar në 30 vite. Pra thënë me një fjali, besoj se ja dolëm përmes një aksioni të gjatë, vështirë dhe plot sakrifica, ta grisnim perdën e propagandës së shtrenjtë qeveritare dhe t'i tregonim botës mbar nevojën akute për ndryshim. Pa tjetër. Media, Zoti Basha, cila është garancia e Partisë Demokratike që ajo çfarë keni arritur të shkruani në letër do të zbatohet? A janë sërish ndërkombëtarët një lloj garancie? Shikoni, Partia Demokratike është në të betejë për qytetarët. Sepse po të na pyesësh ne, nuk ka asnjë garanci me Ediram, zero garanci. Por edhe forca jonë është e qytetarët. Është natyrisht edhe faktori ndërkombëtar. Ne ja kemi dalë në një bashkëpunim me faktorin ndërkombëtar dhe një mobilizim të opinionit qytetar ta sjellim deri këtu. E kam besim të madh se çdo zvarritje apo përpjekje për ta përdorur këtë proces për të zgjatur ditët e skeqes do të ketë një përgjigje të merituar qytetare dhe shpresoj edhe ndërkombëtare. Kjo është një pyetje që duhet drejtuar atij që bllokoi reformën gjithë këto vite. Këtu në këtë sallë në maj 2016 kemi bërë prezantimin e parë të reformës, zoti Bylibashi mund të përgjigjet edhe në mënyrë më detajuar për këtë. Por në mënyrë të vazhdueshme është zvarritur nga pala tjetër sepse ju e dini fare mirë, kjo qeveri dhe ky kryeministër nuk ka nevojë as për rregulla zgjedhore, as për program zgjedhor. Rregullat e tyre zgjedhore janë blerja e votës, kërcënimi i qytetarëve, kërcënimi i institucioneve dhe i punonjësve të administratës shtetërore. Programi i tyre është tepësia. Pra, për ta nuk ka patur nevojë as për rregulla loje dhe as për program politik apo program ekonomik. Dhe kjo është arsyeja pse e kanë zvarritur. Sot është e qartë që kështu nuk do të vazhdohet më. Që kjo është e patolerueshme. Që në rastin më të keq, kjo do të thot stopimi i procesit integrimit europian për partnerët ndërkombëtar. Ndaj gjendemi në një situatë tjetër të një vetëdijësimi maksimal të faktorit ndërkombëtar, të një vetëdijësimi maksimal të qytetarëve shqiptar dhe ne si opozitë e bashkuar dhe si shumicë e re politike kemi detyrimin dhe privilegjin ta drejtojmë të betejë deri në përfundimin e saj me sukses. Zoti Basha, faleminderit për durimin. Më lejoni të citoj kryeministrin Rama, i cili duket se paralajmëroi këtë truezën e ditës së djeshme që ndatën 8, kur thoshte se ishte dakord me opozitën në një proces dakordësie, e citoj, për implementimin e rekomandimeve të OSBE-s. Ishte pjesë e kësaj dakordësie mos prekja e sistemit, ju përmendët pak më herët përfshirjen e shoqërisë civile në Këshillin Politik. Ju kujtoj që shoqëria civile ka mbledhur 50.000 firma të shqiptarëve, të cilët kërkojnë ndryshim të sistemit. A do e një zotë në Lulzim Basha nga vetja ndryshimin, duke ju përgjigjur kësaj kërkesë që vjen nga 50.000 shqiptarë? Së pari, citimet që bëtë duhet i bëni të plota, së ka citimet tjera ku thonë do të kalojnë reformën ne. Do të parlamenti monist dhe patericat pse u do opozita e blerë me parat e drogës dhe të krimit, do të kalojnë në ata reformën. Ky ishte qëndrimi fundit që mbaj mendun i Edi Ramës. Qofse do ta bëjmë citimin, ta bëjmë tamam. Këtë than fund fare do ta kaloj unë. Ndërsa dje kemi një realitet tjetër. Kemi Bundestagun zbatuar në praktik. Kemi procesin jashtë parlamentit me konsensus të gjitha forcave politike, të opozitës bashkuar, të dyja palët në tavolinë, parlamenti monist bashkë me patericat e veta në një anë, opozita bashkuar në anën tjetër. Dhe keni sot një angazhim publik timin në emër të opozitës bashkuar për të dhënë çdo hapësir, çdo zëri që kërkon të kontribuojnë këtë proces për çdo aspekt. Që nga aspektet jetike, pa cilën asnjë sistem nuk do të funksionojë, siç është shitblerja e votës, siç është kërcënimi i votuesve, siç është roli i krimit në zgjedhje,
që nga emërimi kandidatëve deri tek shantazhet ndaj institucioneve dhe ndaj qytetarëve të thjeshtë, siç është roli policisë etj., e deri tek diskutimi i sistemit. Absolutisht po, do të luftojmë për të krijuar hapësirat për çdo që dëshiron të kontribuojë dhe që këtë kontribim nuk e sheh thjesht vetëm në kuadër të fatit vet politik, por në kuadër të interesit shqiptarëve, të interesit publik, për t'i dhënë shqiptarëve pra, për t'i çliruar shqiptarët nga makthi i zgjedhjeve të kontrolluara e të diktuara nga kushdo tjetër përveç ata vetë. Zoti Basha, i qartë? Përsëritën, nëse keni. Ne do të kryejm hapësirat në Këshillin Politik, ne do të kryejm hapësirat në Këshillin Politik për të diskutuar çdo temë përfshirë ndryshimin e sistemit. Po. Zoti Basha, Mari Glenkume nga Gazeta Panorama. Përqendruar tek drafti juaj i reformës zgjedhore. A do ta përfshinin në draftin tuaj kërkesën për të patur një qeveri tranzitore përgjegjëse kujdestare, nuk e di si mund të quhet, për çdo herë para zgjedhjeve? Absolutisht, ne i qëndrojmë, siç u thash, të gjitha çështjeve të raportuara me Opozitën e Bashkuar me 23 prill, ku qeveria tranzitore si garante e vullnetit, pra për të zbatuar edhe ligjin ekzistues, edhe ndryshimet që do të bëjmë, është një nga kërkesat tona kryesore, është kërkesa jonë kryesore faktikisht. Do të qëndrojmë plotësisht këtij qëndrimi. Bashkë pavarësisht nëse kërkon kushtet për zgjedhjet e lira apo jo. Pas 7 vjetësh në opozitë, karriera jote politike do të varet nga zgjedhjet që do të mbahen, nëse mbahen zgjedhjet e parakoshme ose në 2021-shin. Nëse nuk sillni në opozitë në pushtet, a do ta jepni dorëheqjen nga kryer PD-s? Shikoni, e di që ka disa njerëz që janë të merak, nuk kanë, do të ndryshojë apo jo Shqipëria, po a do jap ose do jap ndorëheqjen. Po nuk mendoj se ky është momenti apo vendi për të kënaqur kurështjet apo thrillet e tyre. Sot Shqipëria është në krizë dhe detyra ime është të bëj gjithçka në emër të Opozitës Bashkuar, në emër të Partisë Demokratike për t'i dhënë fund kësaj krize, për t'i dhënë shqiptarëve instrumentin për të dalë nga kjo krizë dhe për të punuar bashkë me ta që edhe Shqipëria, që i ka të gjitha mundësitë të mos jetë kështu, sepse nuk ka pse të jetë kështu. Po të jetë një vend me një ekonomi funksionale, me konkurrencë ekonomike, me konkurrencë politike, me të ardhmen për fëmijët e saj, për rinin e saj. Kjo është agenda ime sot. Ëndrat dhe makthet e të tjerëve nuk janë sot fare as në radarin, as prekuptimet e mia dhe të bashkëpunëtorëve të mi.